të braktisura nga pronarët e tyre për shkak të konflikteve të pronësisë dhe problematika të tjera, shumë banesa në Durrës janë kthyer në vend për hedhjen e mbetjeve. Me kamerën e Adrianet Televizion jemi ndalur sot në lagje të ndryshme të qytetit ku vihet re se në shumë banesa të braktisura janë të imbushur mbetje urbane, duke u kthyer në një rrezik evident për banorët e tjerë të qytetit që jetojnë afër tyre. Kështu ka ndodhur me këto banesa prej vitesh dhe dukshëm për to nuk shqetësohet askush. Problematika shtohet se këto banesa përdoren nga përdoruesit e lëndëve narkotike, duke u bërë një rrezik evident çdo ditë veçanërisht për fëmijët. Të gjithë kalojmë çdo ditë pranë tyre dhe ndeshemi me shqetësimin që ato mbartin, por duke se askush nuk shqetësohet. Situata është e ngjashme me secilën prej tyre, duke bërë që problematika të jetë e njëjtë, por zgjidhjes duket se nuk ka për sa kohë që bashkia nuk merr asnjë mas për këtë problem.